Ka qenë shumë e ngarkuar në atë kohë, atëherë të gjithë ishin pushime dhe busha ishte të gjithë në familje si një tava në forë. Ishte dita në kuvit dhe djela do të kishe ndimës nga familja, se nuk e përbalaj do të kishe punë të madhe shumë. Sa nuk kishin ku të vini, kishin rafte shumë, anë e mbanë, nuk kishin ku të vije tavat, që sillnin banorët, me vërmen, do të i kishe kujdeset nga trojshin numërat, vinte drejka i deshin të gjithë në i kohë, për drejke. Edhe ajo, fakt është. Do të kishe radhën e punës, kur i fusje në furë, mos nga trojshin, dhe vinte, uën e sotë në këtë orë, pëse së më bëshë bërë, tjetëri sotë në këtë orë, pëse së më ke bërë, në i me mikja kalonim radhën e futin pa radhë. Ka qenë shumë e sikleshme, ishte shumë, duhet kishe shumë radhë punë, shumë kujdes, pasaj cilësia se mos ja diqin, të ngjeshin të kënaqur edhe në kohë. Për festa dhe fund vitit, për baklavane famshme, edhe ju në familjen tuaj normalisht e keni festuar me baklavat që përgatisnit vetë, besoj edhe sot duhet jeni plote për plot me baklavane në shtëpi. Plot, edhe në mua më njofin, më sjellin nga të gjitha lagjet e Tiranës, se kam punuar në gjithë lagjet edhe më njofin të gjitha ndej, edhe vinët nga të gjithë lagjet, te filari të shkojmë, aty e pjekin. Këto vite historik? Aty dhe e pjekin nga të gjitha lagjet. Ma ti po më tregonit që kishit shumë tava aty që po prisnin për të bërë plot me baklava. Po, janë shumë porosi që janë bosh që do bëhen, edhe ne nuk... Me fjallë është një ngarkesë tepër e madhe, po dhe ta një kënaqësi se edhe punon, është pasion. Kur e bën një punë me pasion, me dashuri, ajo t'jep rezultat, t'jep punë dhe t'jep kënaqësi në fund.